Është një ndjenjë shumë e mirë, edhe është një ndjenjë edhe shumë e madhe për mua edhe edhe shumë jam e lumtur që jam këtu në Prishtinë, më ardhë me bëni koncert. Definitivisht sukon që shtot puna para 4 vjetëve, para 4 vjetëve, veç edhe ju kalzë isha së shoqeve, sa shumë po du me bu që të sen, sa shumë po kom qefë me kënu e me performu edhe me bu diçka me një, edhe globally, edhe në për botë, në pas mundësin me bo, edhe me tash që më këthy, është edhe shumë djenjë mirë, shumë jo dhe lumëtën. Për koncertin e nesëm, kom shumë emocione, edhe me nëzi po pres, me botë, e kom paramendu më kry 100 herë, kështu që ajo është diçka edhe shumë e madhe për mua dhe definitivisht audiencë, ako më konë shumë e madhe se shumicën e performancave që i konë bo si artiste vetë. Edhe konë vendosë me bo për në mënyrë humanitare, vetëm se e kam mundësin me bo t'i shka, me provu me bo një ndryshim, me ndimu rinin e Kosovës. Në Kosovë është shumë teritori vogël që alo është diçka që nuk është i eksplorum, po ka shumë talent këto. Edhe kom thonë që duhet njerëz në ardhë me zbulu talentin që ka këto. Po tash, me ndimin e internetit, kena shumë mundësi edhe të më tejshme me bo shumë se që kom ujtu në me bo kuroni jom kënë të jetu në Kosovë. Kom jetu për një kohë shkurt edhe në rekomendu që jem petë mja menyrë që unë e mujë me bodi qka që kritë bota me ndi është më këthin në Anglije me jetu kurse ta shë kena mundësi në interneti është edhe në ting sendet përshkojnë viral edhe edhe në gjithë qka është e mundshme. Boy, I'm just saying, I keep...